أخليت قلبي من سواك وملأت قلبي من هداك أخليت قلبي من سواك وملأت قلبي من هداك فرأيت كل سعادتي ورأيت عزي في رضاك فرأيت كل سعادتي ورأيت عزي في رضاك فتبعت يا ربي هداك أنت الذي أرجنتني وكفلتني وحفظتني أنت الذي أرجنتني وكفلتني وحفظتني وبكل فضل زدتني والفضل ما صنعت يدا وبكل فضل زدتني والفضل ما صنعت يدا يا من قلبي من دعا أخليت قلبي من سواك وملأت قلبي من هداك أخليت قلبي من سواك وملأت قلبي من هداك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلمندريمي لفديمي تكون الله تكريوس تجدسيس أتى فلمندريم ذي بريتين ديم كركون ذي صلوات ذي السلام يدرقون محمد صلى الله عليه وسلم فاميليا ستي شوق بتتي dhe të gjithë atyre që e pasojnë rrugën e tij deri ditën e kiametit. Siç e dini, apo siç jeni të informuar, se sot ja nisim një librit të vogël, cili ka të bënë me lëndën e besimit, akides, cilin do të kalim së shpejti, pastaj pas këti libri do të përfshim, këti libër nuk e përfshim, do të thëmë në detaje çdo çështje të akides, disa gjona dhe me thonë mungojnë, mirë po, kjo një njohuri elementare cila ka të bënë me akiden do të morim disa informata rreth çështjeve elementare të akides pastaj do të kalim në libër më përfshirës edhe cili përfshin gjithë lëmit gjithë akiden në detaje mirë po edhe ati nuk dëngjojnë dhe më shumë inshallah një takrim këtë pastaj do të dalim edhe atje Allahu na përforcoft edhe na rrit imanin me këta punë të hajrit inshallah Kjo është libri Sharh Usul al-Thalath, do të thon tre rregullat bazë të fesë. Ja fillon shkrimtari i këtij libri Muhammed ibn Abdul Wahhab, është brosurë vogël, do të thon se ky libër si këshill, e cila i duhet ta ketë çdo njeri, nga se detyria ndahet në detyri obligative dhe detyri sunnet apo nafile. Detyria obligative si cili njeri e ka obligim të ditë disa gjëra elementare si hijet në islam edhe çka nxjerr për islamin si e fal namazin çka e prish namazin zekatin haxhin kështu me radhë do të thonë disa gjëra janë obligim i ka si cili njeri ta ditë pasi e bëu musliman e ke pranuar ka ardh feja O ma kunna muadhibin hatta nab'atha rasula Allahu ta'ala shu ne nuk i dënojmë popujt pa muçuar atin e pejgamber Pasi që feja islami është përnda është ndëgju gjdo vend atëherë ti e kje si ti obligohesh pasi e ke ndëgju se ka islam atëherë obligohesh dish ka ka islam pasi ta ndëgjush islamin edhe thush se hinan islam obligohesh ka mësysh disa gjonat sa qenë elementare edhe nuk ka arsije para Allahut ka arsije për disa gjona mirë për disa gjona jo pse bune kufër Po pse se mësove kufrin? A e kishe kuronin me vetë? A e disa gjonët që janë shumë qarta, mirë po, ka disa qështje që janë të holla. Edhe në ata qështje kam polemizu edhe djetarët. Nëse ati ka bon, atëherë ndoshta me lejnë Allahut, Allahu nuk merë logari për gabimin të cilën e ke bon ata qështje, dhe me thënë që janë pak ma sekundare. Ja fillon me Bismillah, shkrimtari i këti librit, me thënë, Çdo punë të cila fillohet thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kullu amrin dhibalin la yabda'u fihi bi bismillah abtar çdo punë të cila ja fillon njeriu edhe nuk bën bismillah është e shkatruar apo e humbur
puna është shkatërruar. Mirë, por për këtë disa shumë hadithe kanë ardhur në këtë kontekst, do të thonë çdo punë që ta bësh edhe nuk bën bismillah, nuk mbështetesh në Allahu, ajo punë do të jetë e humbur shka. Do të thonë ose nuk do të arrish qëllimin ta krijosh punën, ose nëse e krijon punën nuk ka rezultat ajo punë apo nuk ka bereqet. Nga se nuk e mbështet në Allahun Azza wa Jall. Mirë, por si do të qoftë, ka shumë hadithe në këtë kontekst edhe dietarët për zinxhirin e këtyre haditheve, shumica e tyre domethënë është zinxhiri i dobët. Mirë, por si punë? Kanë thonë dietarët përforcohet senedi i këtij hadithi, që kjo është çështja e hadithit, unë do ta shpjegoj mirë, po nëse ka dikush që s'e ka kuptuar, në fund ndoshta mund ta shpjegojmë pak më. Ma gjënë, qëka e në të fjallë, dhe më thëmë përse të bisede. Zinxhiri, dhe më thëmë transmitusit. Ka dalë dhe një transmitus cili haron. Mirë, po kanë transmitus, shumë transmitusit këtë hadit. Pas taj, qëka thëmë, forcohet, se ne di kësaj, me se ne di në asaj, buhet hadith Hasen Cëli, për forcohet edhe mirët për basë. Se hadithet e dopta nuk mirën për basë në fe. Mirë, po, këtë ki përforcohet edhe vetë me punën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në thonë, thush bismillah në kryje në fillim çdo punës, kjo është sunet i pejgamberit alajhissalam. Nga se kur i ka nisë shkrimet që do ka qënë mbretërve, Heraklit edhe atyre tjerve, mbretit të Habeshës e tjerve, e ka nisë bismillahirrahmanirrahim. Çdo shkrim, në thonë, nuk ka shkruj vetë se, pejgamberit alajhissalam s'ka shkruj vetë, mirë për çdo punë, kur e ka nisë bismillahirrahmanirrahim, pas taj spjegimin, unë jam Muhammedi, dërguar i Allahut, e kështu me radhë. Piknisja çdo pune me emër të Allahut Azza wa Jall. Bismillah, Allah. Çka do të thotë Allah? Allah prej ka e ka prej ardhën kiter nuk him shumë. Ai ka lillah. Ilah prej ilah, prej ka e ka prej ardhën, s'është problem. Do të thonë Allah kur thuhet krejt njerëzit dinë ai din kush është. Allahu kupton se ai është krijuesi i gjithësisë. Pastaj dietarët. Allahu është krijues. Mirë po, kjo fjalë çka ka kuptim? Disa dietar kanë thonë ka prej ardhen prej fjalës ila, i adhuruar, ai cili adhurohet. Eshtash, ndajnë dietarët në Islam metodën, metodologjinë e shpjegimit besimit në tre grupe. Dhe më thonë besim rububie, çka do thotë të besosh se Allahu është krijues edhe mirëmbajtës e gjithësisë. Pastaj, besim akide uluhije, të besosh se nënshtrimi apo ibadeti i takon vetëm këtij Allahut. Nëse e njehson Allahun kreatur edhe mirëmbajtje, edhe në furnizim, në krejtësi që ka Allahu. Nëse i beson se Allahu është ai që ka kriju, ai që e furnizon, ai që ka të jep fëmijë, ai që me i vdes njerëzit e kështu me radhë, atëherë çka? Duhet kjo është besim uluhije. Ti besojsh Allahut, e ke obligim. Edhe ta njësojsh se veç Allahu është ai cili krijon. Edhe veç Allahu është ai cili furnizon. Edhe veç Allahu është ai cili ia merr shpirtin e jep jetën e kështu me radhë. Mirë po, për pas kësaj, këtë e kanë besuar edhe mushrikët. Allahu në Kur'an çka thot? Wa idha kur të thuhet atine, men khalqa as-samawati wal-ard la yaquluna Allah, kur i fjet ti ata se kush e krijoi qiejt dhe tokën, ata çka do thon? Allahu e krijoi. Më thon edhe mushrikët ngon e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë pranuar se qiejt dhe tokën edhe se kush është furnizues Allahu, do të thon se kush është ai cili e mirëmban këtë tokë me një fjalë, është Allahu. Mirë po, edhe pse e pranuishin këtë çka? U detiru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ti binte me diçka se i mangët, veç me ti besosh Allahu se ai është krijues, edhe pastaj ti veprosh krejtësisht. Çka do të thotë ajo? Krejtësisht kundër Allahut, ti nuk i nështrohesh ligjit, ti armikuaj aty. Ti e beson se ai është krijues. Atëherë, pse nuk i nështroj urdhave atij si ka ardhur në një jetë tjetër? Masi Allahu ka kriju, Allahu furnizon edhe Allahu jep. Atëherë, pse ju nuk i nështrojeni urdhave atij? Atëherë shka është besim? Punët, a janë pjesë e besimit? Po me siguri se janë pjesë e besimit. Prandaj kur definohet besimi, shka? Shka është besim? Ti besojsh Allahu? Është besimi me zemër. Kje përfshim, dikush të vesh ti besojsh me zemër. Edhe nëse zbon asë një punë, hiq, asë një farë punë, vesh me zemër. Atëherë shka dhe thonë? Dhe thonë se Firani që një kohën e fundit, kër ishte duke unë bit, a i besoj me zemër Allah, mi pa shputoj që Firani mësë jenë gjenem, së shputoj.
Më thoni mangët është këtë definicion nëse ja thumë se besimi është kështu. Besimi është termi besim, ti besojsh Allahu, çka kërkon Allahu për وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Nuk e kam krijuar gjinët edhe njerëzit për pas se të adhurojnë Allahun. Është të adhurosh Allahun, çka kërkohet? Më thonë të pranësh se Allahu është çka të ka kriju, të njësësh Allahun në veprimtarinë ati se ajtë krijon, ajtë mirë mban, edhe të besësh, të nështrosh, të njësësh Allahun madhurim. Inna salati, wa nusuki, wa mahyaya, wa mamati lillahi rabbil alamin. Namazi im, e premja im e kurbanit, edhe jeta im, edhe vdekja jem për Allahun. Kjo është tauhid uluhi. Ta e njëshmëroj Allahun, njëshmëria Allahut në ibadet. Ibadet nuk i bëhet dikujt tjetër pas Allahut azza. Nëse e bën ibadet dikujt tjetër pas Allahut, ke bëu shirk. Ke dal për Islam. Më thonë edhe kjo është prej punëve. Atëherë çka mbetet definicioni i besimit që ne kërkon Allahu për shpëtuesi ditën e Kiametit është ti besosh me zemër, ta shqiptosh atë cëllën e beson, më thonë shka kjenë zemën dhe të vërtetojnë gjimtire tua. Mjese nëse nuk e gjim, nëse ata nuk e vërtetojnë, e kje besimin e mangët. Kjo ishte klasifikim, pastaj ndarja e tre, dhe më thonë, tregum di, besimi një shmërin e Allahut si krijues, edhe si mirëmbajtës si gjithësis, një shmërin e Allahut një badet, edhe esma o sifat, kanë thonë. Kjo është grupi i tretë. I ndarjes, dhe me thonë lëmis akides besimit për, dhe me thonë për studim mat leht e jo për diçka tjetër, jo sa është obligim të ndajsh këtë mënir, mirë po kjo është për shkak se ta studiosh edhe ta njohish ma mirë dhe me thonë çdo sferë të besimit asma u sifat, dhe me thonë ta njefish Allahun emrat e Allahut. Allahu nuk ka një emra, lillahi asmaun husna fad'uhu biha. Allahu ka emrat bukur, edhe luteni ati me këta emrat bukur. Një prej atyre emrave është Allah, me cilën Allahu e ka përcaktuar, më thon tianisish bismillahirrahmanirrahim, kjo është tekst që ka dash Allahu. Më thon fillimi i përmendjes bismillah në emrin të Allahut, kitab. Prandaj kur vin kjo çështja Allah, emri Allah, Allahu 99 emra na ka treguar neve, edhe ka emra për cilët nuk na ka treguar. Thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa lak. O Zot, unë ti të lutëm me çdo emën i cili është emri yt. Ti, thot, semmejte bihi nefsek. Ti e emërtove vetën, se askush Allahut nuk lejohet. Allahu ta emërtosh me një emër sallallahu alaihi wasallam, ai nuk e ka emërtuar vetën. Nëse Allahu ka thonë, një prej emrave të tij të mi është Razzaq, Mannan, shkan Basir, Semia, këshu jenë të emrat Allahut edhe 99 tjerë të cilët në ka të regu Allahut. A lejot, thumë, dhe një emën cëllë ka kuftim të mirë, emën të janë gjësim Allahut nuk lejot, dhe shëndalum. Thëtë për nga me esam, orëzot, unë lutëm ti me gjdo emër cili është i joti. Ti emërtove vetë vetën. Dhe më thonë, ose emësove dikë për e robëve tu. Alem të bihi nëfës, Alem të bihi ahadë min khalkik. O ista athar të fi almin lëgajbi indek. Ose për e emra vetësat i kembajmë shefët ti. Nuk ja këtë regu robë vetu. 99 në këtë regu. Në më thonë ka edhe emra tjertë cëtë në nuk i dim. Mirë po Allahu i ka. E qka janë ata në nuk bënë me bua i qtihat. Ti kërkujmë ti gjojmë ata. Si ishte një besin cëllë në në pifmi më kanë informu për këtë. Allahu ka 99 emra ku shë gjinë një qintin. Shëf kjo është sjarimi i gabum katastrofal i hadithit. Dhe të kushe gjenë një qinti në emën, atëherë që ishte lutë të zotë e me njeve prana. Subhanallah. Kjo është gabim. Sot për nga me samë, Allahu ka 99 emra për cilët në ka të regu njeve. Dhe të kushe mëson ata? Kushe mëson ata? Këtë qështë në termin, kushe mëson? Me thonë djetarë atë i kanë spiku, ti mësush, ti adish kuptimin edhe ti jetojsh me ata. Ti lutesh Allahut me ata edhe kuptimin asaj të praktikojsh. Shka kërkohet për e ti dhe imra? Për shka ti ka zbrit Allah? Atëherë thot kushe... Ismul Adham. E që kjo është? Kjo ka të bënë me një sen qëtër që të sëndet atë cek shtashtë e kjo fjale Allah. Kjo nuk është jashtë e 99 emrave. Mirë po thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Kush i lutet Allahut me emrin më të madh, bi ismihi al-azam, nuk i kthehet duaja. Do thënë kjo është pikëtinë 99 emrave që na ka treguar Allahu, jo emrat që do të bëjmë ijtihad ne. Kjo është e gabimi i asaj. Është tash kanë polemizuar dietarët.
Ka thonë pejgamberi sa asam, kush i lutet edhe thot lutet, Allahumme, ent Allahu, la ilaha illa ent el mennan, ka ardhë disa lloje mënyrash duash, edhe i ka cek disa emrat Allahut. Edhe disa prej dietarëve kanë thonë është mennan, disa kanë thonë Allah, Allahumma smir tedi. Ti lutju Allahut me këtë emra do ta gjosh njonin, me qenë se sta kthen duan. Shif emrat e Allahut, kërkon dhe nisan, lutju me këtë, o Zot, lutem se ti Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, Al-Salam, Al-Mu'min, Muhaimin. Lutju Allahut me këtë do ta gjosh dikundi. Nëse qen ka puna që ashtu që domethën pa ti do të pranoj duaja, pse? Pastaj do të përfitosh pjetin e emrave. Sa ata kanë kuptime të mira, emra të mirë, janë zgjidhta prej Allahut Azza wa Jall. Domethën prej dietarëve që kanë thonë emri Allah është emri me cilën nëse i thuhet o Zot, o Allah. Pranoj ma duan, domethën kanë thonë se kjo termi Allah, më për këtë ku do të vijë radha do ta ndoshta pak më gjon do ta shpjegojmë pse edhe çka janë argumentet e asaj është emri Allah apo jo. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman është edhe kjo prej emrave Allahut. Edhe Ar-Rahim është prej emrave Allahut. Allah domethën ai cili adhurohet, ilah. Ai cili e meriton adhurimin, vetëm ai meriton adhurimin, s'ka tjetër që meriton adhurimin. Pastaj bën disa lloje shirku. Çka është do të vim atje? Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman është ai e kanë edhe për këtë kanë shpjeguar dietarët do të më shkurtse duke fillova të xhendon prej fillimit. Ar-Rahman ai cili me i mëshirshmi. Më thon prej dietarëve se kanë thon ai cili mëshiron ndinjë. I mëshirshmi në këtë botë e mëshiron edhe muslimanët edhe kafirët. Ar-Rahim i mëshirshëm vetëm për muslimanët. Mëshira e tij përkufizohet vetëm për muslimanët, cila do të jetë, më thon, në ahiret mirë, po kjo ka edhe për këtë botë. Vlen edhe për këtë botë se me këtë emër, do të thon, kur i lut Allahu edhe në këtë botë ndihmon muslimanëve. A kanë muslimanë një mëshirë më specifike se kafirat edhe në këtë botë? Po, me siguri se kanë. Sidomos lufta. Allahu është më i mëshirshëm për muslimanët se për kafirat. Apo kur është muslimani në vështirësi, është Allahu më i mëshirshëm, se do të thonë Allahu është i mëshirshëm për gjithësi, që jemi përfshin më shumë. I për edhe qafira u apt hand, pin shëndet e krejt. Këtu nuk bën dallim këtë mëshirë, mirë, por mëshira e ditë se Allahu është Ar-Rahim. Kjo, do të thonë, është më specifike për musliman. Nëse ajo gjon mëshirë krejt, edhe atë e meritojnë, se Allahu është i en krijesat Allahu, pastaj kjo është mëshirë më specifike. Bismillahirrahmanirrahim. Edhe drejtohet dietari. Thot, dije se i kemi obligim, në më thonë fars apo vajgjip si të qujsh, ti mëshim 4 qështje. Ta e nën obligim, si cili musliman duhet i dite. Këtu, ke qështje obligim, kur të dalish para Allahut, nëse pyetesh për ata, edhe nuk përgjigjesh, shka dhe në thot, kje arsjetim, nëse këndë gjuhë, se Allahu thot, o ma kuna në adhibina hatta në ba'atha rasula, nëse një kohë kanë jetu disa njerës, edhe s'kanë dëgjuhë se ka për nga merë, edhe kanë vdikë edhe kanë bëhë shirkë, duke kanë vdikë shirkë, Allahu a i dënon ata, nuk i dënon. Kanë thonë, djetarë janë për ahlul fitra, që janë njerës, cilët nuk u kam ri, lajmi për mesajin që me ka zbritë Allahu për nga merëve, ose nuk kam ri për nga merë. Edhe thëtë Allahu në qënë për nga merë për shdo populli, a qënë për nga merë për e tyre. Në shtesh nuk i ka ardhë, ku i ki lajmë, atëherë ki, në më thonë, ose dhe sprovohet a gjithë ditën e kiametit, dhe t'i sprovohet Allahu, kjo është një mendim i djetarë, edhe një mendim është se nuk i sprovohet Allahu e din se ki, si kur t'i kështë ardhë lajmë i qka dhe ndodhë thema, dhe ta pranon të ose dhe ta refuzon, Allahu mas mirë t'i edin, ndash le t'i sprovohet, ndash le t'i shtinë në gjenem, puna ati është. Obligimi çdo muslimanit minimum të ditë këta. Çka janë? Dija. Çka ditë? El-ilm. Allahu thënë në Kur'an, fa'lam ennehu la ilaha illa Allah. Pastaj vim për jamir, dija, të obligon Allahu me dija, se nuk ka zot tjetër cili meriton adhurimin pas Allahut. Shtesh, pse më shkëm ke kjo se Allahu cili, nuk ka zot tjetër i cili e meriton në dhurimin. Se këtu është defekti i muslimanve edhe i njerëzme përgjithsi. Vesh një grup njerëzish, dhe më thonë e kanë refuzu se ka zot i cili i kryon. Mirë po, ki një stik gjindet e njerëzit. Edhe shumica e njerëzme ndinjo, edhe ai cili thot, jo shumica, po gati krejt njerëzit se dhe edhe ata komunistët më mdhejtë, se dhe të kanë thonë, edhe kanë insistu, kanë buë plan programe shteteve tyre,
shahat Zot, mos ekziston e Zot. Domethën plan programi tyre të mohimi i Zot. Edhe ata në zemrën e vet kur kanë qenë disa situata, domethën ke instinkt të gjinë të njeriu. Edhe kështu Allahu i ka krijuar që të gjindet, pastaj ke pak i vin lajmi se ka ardhur një pejgamber dhe ke drejtë të mështrohet. Nga se është i jetur për atë. Si një njeri që se ka një fiqë islamin edhe kur në gjënë diçka dhe jo që se ka një fiqë islamin edhe që ka jetu në islam kur në gjënë diçka për islam sa ma shumë gjënë të hapët zemra qilët knaqët dhe më thonë gjënë një farë knaqësijet tjetër nga se ka pregaditje për këtë Allahu e ka kriju në këtë mënirë e shtash të ka bu obligim Allahu dish e shtash falem kur të rëdhon di obligim e ke di e se kush është ta njofish Allahu Si beson Allahut kur nuk e njefte. Edhe defekti ma i madh, çka buan haramet, çka se nuk e njohin Allahun. Çka thot Allahu? Wa ma qadarullahi haqqa qadri. Nuk e njohën Allahun çashtu siç e meritonte Allahu. Siç meriton Allahu të njohet nuk e njohën, prandaj bën gjithë ato mëkate. E prandaj pejgamberët, janë njerëzit më të mirë, më së miri ti çka kanë njohur Allahun azza wa jall. E çka? Pejgamberët a bëjnë mëkate. Allahu i ka mbrojë më pi mëkate, mirë po, njerëzit më shumë ti që i frikën Allahut janë pejgamberët. Allahu i ka zgjedhur ta njerëz, i ka pa krejt krijesat e veta, shpirtat që Allahu i ka kriju. Edhe në shef se kush është shpirt më i mirë apo më nënshtrues. Edhe i ka zgjedhur, ki duhet të jetë se më të vërtet. Se e meriton, domethënë njeriu i cili do të mundohet, e din se çka do ndodhe me njerëzit. Pse nuk më ka zgjedhur neve diçka, se e din se Allahu lem sa haram, nuk fjep Allahu post më. Kur është në domë, se atë poshtë mund të shfrizim ka në e keqën. Allahu në ka obligu me dije. Mirë po, dije si shishta në dahat dije, në dije elementare, cële është obligim për si që njëri, edhe disa gjona, ma të holat së qenë, i kanë obligim disa për njëzve, cële të qenë hoxëllarët, kur vim në aspektin e fejës. Nuk i ka se cili njëri obligim, për shemë në jetën tonë praktike, Nuk i ke obligim të dish ti është edhe maniqar, se ki e qire për shembol, duhet ti është anë maniqar, ki e shpëj, duhet të nëstrujen të vëndesh, se mund të të prish. Nuk i ke obligim kejt. Edhe elektriqar ti është për qire, edhe elektriqar për shpëj, anë maniqar, edhe shka ki e të mjetë, e ki duhet dish vetë të ndrysh, jo. Mirë për disa gjone janë elementare. Se të thomë, hajde nuk i ka obligim ditës i të hanë e bukën e cëla pjetë, shka u qëfar ushtime i bëjnë dam njeri. Këtë ka obligim se cëllë njeri ta dite. Edhe në feje ka disa gjonë kështu që janë elementare pa qëtër të dish të më thonë ta njohi Zotin tonë edhe kjo është me cilën ka të bune lëmija akides besimit ta njohi shë Allahun kjo është obligimi kriesor fa'alem ennehu la ilaha illallah Allahu Azza wa Jalla, si njifet Allahu Azza wa Jalla. Allahu në ka që liber me cilën e njohim Allahu Azza wa Jalla. Pastaj në tërgoj edhe emrat e ti në Kur'an. Më thonë për të njëhe Allahu. Si cili emr të cilën e ka emërtu Allahu vetë vetën, për 99 të emra, ka edhe cilësi. 99 të emrave në zirën 99 cilësi. Allah, ai që është i vetëmi që le meriton adhurimin, që si ati se ai është që le adhurohet edhe nuk meriton qëtë. Er Rahman, ai që le mëshiron. I mëshirëshëm, cilësia ti dhe më thonë mëshirë, se Allahu ka mëshirë, rëzak, furnizuës, e këshu me rath, emrat e Allahu. Dhe më thonë, ta njohish Allahun, lexojnë dhe njëherë emrat e Allahu, dhe të lexosh për mësaj se garanton për nga mesam se dhe të hishë në gjenet, nëse i mëson edhe dhe pranë në ata, jeton në ata, emre me siguri se dhe të hishë në gjenet dhe të plan një fikush jetën tonë dhe qështu si duhet. Pastaj, si e njef Allahun, me argumentet e ti janë kuran, pastaj e njef edhe ma që ka kriju Allahun. Si ka ardhë në një ether të fekeru fi khalki fi la të fekeru fi khalki la lakin të fekeru jo, falni të fekeru fi khalki la wa la të fekeru fi dhati la mendoni edhe logikoni rreth krijesave të Allahut edhe mos mendoni rreth Allahut si mos mendesh me thonë se të njefim Allahun do të njefish Allahun ashtu si ajt kam sot Allahu të regon emra edhe cilësit vetë edhe shka thët lej se kemith lihi shej të regon se Allahu shef edhe Allahu më dëgjon edhe di shka kjenë zemrën të onde dhe më thonë krejt cilësit e ti janë të plota nëse thët shof edhe e pamja ati s'ka penges mo krejt gjonat i shef dhe më thonë shtesh nëse ne shka duhet kjetë Allah pas ta Allahu thët ka si shtesit qërësit duhet kjetë ta
mos mendoj gjë se çash. Ti se në një fish vetveten, për ta njëfish Allahun, hajë t'rego për shpirtin tënë. Në cilën pjesë e jote është shpirti. Edhe është pjesa elementare. Çka duhet trupi, domethënë kur sa shpirti, nuk nën asnjë rol. Çka thuti për shpirtin tënë, s'din kur gjë. Prandaj Allahu ti tregon edhe më fund çka të jap mi definicion. Lejse kemi të lihi shej, dëgjoni. Nuk është si ai kërkush. Wa huwa as-sami'ul basir. Edhe pse ai shef, ndëgjon edhe shef. Sami'ul basir. Allahu ndëgjon edhe shef, edhe si ai nuk është kërkush. Po njeriu ndëgjon edhe shef. Ndëgjon edhe shef, mirë po. Nuk është si Allahu, as shqiptimi, se shqiptimi i tij është i plot, pa asnjë mangësi. Edhe ndëgjimi i tij është pa asnjë mangësi. Edhe ndëgjon. Subhanallah. E ndëgjon për shpërritmen e mushkojes, mërsir edhe me shkretines. Më thonë, sa është gjithë këtë dinjë, dhe kushtat, Allahu din, edhe njëri u din, dhe për dhja njëri u, dhe më thonë, humbët, në shka din Allahu Azza wa Jalla. Allahu ka prunë kërën, dhe më thonë, për dhja në Allahu, se këta dhe më thonë, dhe tjetë dhe specifika jo, qka është dhja Allahu, qka përfshin dhja Allahu, kjo është më zgjëndojnë shumë, qka është pamja Allahu, edhe qka përfshin, mirë po, njohja Allahun për gjithësi. Allahu njifët, dhe më thonë, me atë qka të ka të regu ti në Kur'an, edhe duke me ndu në krijesat e ati, e njefë Allahun madhrinë ati. Dhe më thonë, nëse unë si njeri, në dëgjoj, që në jam krijesi Allahu, qka me ndonë për atë që më ka kriju mu? Nuk duhet të ndëgjoj, sikur të, apo, nëse unë e shaf diçka, edhe njerëzit frigën për pa mjës, tim pëse njerëzit më frigën për pa mjës Allah. Pastaj, sistemin e krijimit njeri, vafi e më fusiku me falat u pësirun, nëse dënë ta njefish Allahun mirë, thëtë Allahu, në vetë tuja, a nuk shqyqoni? Vetë shëllohet sistemin e njeri, që si është e kriju, njafton të i përbindje se kush është madhëri Allahu. Që kjo njafton për argument? Pastaj logikoni edhe mendoni, pastaj Allahu urdhron. Allahu urdhron edhe imsan besimtarës se si të mendojnë në krijesat ati të mdoja. Ta shofin, ati do të gjenë, dhe me thonë madhërinë Allahut. Më thonë njerë fillimisht, dhe më thonë prej pikjeve të para, cëllët duhet të aditi se cëni, ta njohë e Allahun e Zogja. Prej pikave elementarit besimit është, njohë e ati, e njohë e përmbon, dhe më thonë njohën e Allahut. Kush është Allahu? Pas taj kur dhe ta njefish mirat, me sigurisë dhe ti nështrojë shurdave të ati. Edhe kjo është dhe defekti ma i mothë e muslimanve, se ata pse nuk e adhurojnë krejti din obligimet e Allahut. E pastaj do të njoftona me Allahun me cilësitë e ati, që ta dim madhrinë e ati kush është. Çka sot dikush të të hoqë, pse nuk e thuhet ai, të thosh njerëzve se haram kjo haram ajo. Sa haram e i din edhe nuk i bën. Nuk është defekti ati. Dikush të fol be dil fol për një çështje. Fol për muzikën për shembull se haram edhe çka fol edhe o subhanallah. Ai e din se nuk e shefte se 80% popullatës tonë bëjnë zinë, se Allah është më haram se ajo. Disa haro me qira që një mamdhë. Po alama e modhe kjo 90% s'falin në mos. Edhe e din se haromi, sa është haromi mathi në mosit. Edhe prap se falin, rahat u rinë zemra. Ku është defekti? Nuk ka defekti se këta nuk janë njoftohut me këta qka është obligime qka. Defekti është se këta nuk e njefin Allahum. Edhe që kjo prande ka thonë djetarët, obligimi, puna e parë që da duhet të mësohet njerëzve, ta një të njëftësh ata me Allahun, dhe me thonë se si kush Allahu dhe qka e beson. Aji, dopsia e besimit ati e reflekton qatë, inë në filgjesa di mudga, fejda, salu hatë, salu halgjesa du kullu. Nëse në trup ka një copë misi, si lazemë, nëse ajo është e mirë, krej trupi është regullë. Nëse kjo bin thell zemra në Allahun, atër gjimtira dhe ta reflekten me njëherë, krej trupi dhe të ndryshone. Mirë pa ta bindje në Allahun e kanë dobet, pastaj dhe të reflekton është. Pastaj njohja e pejgamberit. Kush është pejgamberi? Çka është misioni i tij? Pastaj do ta ndajmë këtë, secili do të flitet vetë. Domethënë çka janë obligimet e fjalës la ilaha illallah do të hinë një prej çështjeve. Njohja e pejgamberit, mirë, por kjo është në përgjithësi ta. Ta njohim pejgamberin sa sa. Kjo është një ritë që e dërgon Allahu Azza wa Jall për t'u treguar njerëzve Islamin, qëllimin e jetës tyre. Dhe më thonë që të adhurojnë Allahun dhe mos i bëjnë ati shirk, shok. Vetë Allahu është ai cili meriton adhurimin edhe vetë ai duhet të adhurohet. Çfarë kompetenca ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Është Muhammedur Rasulullah. Është i dërguar i Allahut.
robi ti abduhu wa rasulu, është robi Allahut edhe i dërguari Allahut. Dikush prej njerëzve e kanë te i kalu te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e kanë bu, i kanë dhonë kompetenca diçka që nuk është në dorën e atij, që nuk është në dorën e pejgamberit alaihi wasallam. وما محمد إلا رسول قد خالت من قبله الرسول. نكونش ديشكا تيتر محمدي باسني بنعمر نيري درغوش بي سيكور نه مير با الله كده لو مني مني رسال كباس برشكاك مجيزة كان باس ديسا جون اندوية تي بنعمر يسا اذي كان دون ديكوش كمبتنسة ما ده ديكوش انونشمون نو كيه بليرن سن سلن اكا برنده پر كوشتو ايماني توش دبسوش نا اللهم më thonë ta njohesh edhe të besojsh të ajë, edhe të besojsh librat e ti edhe pejgamberët e ti. Kjo është prej kushteve e imanit. Nëse s'besojnë pe një pi pejgamber, thosësh ki pejgamber. Allahu ka thonë Kur'an se pejgamber ti s'ke musliman. Pastaj, çka është misioni i ti, tij ta çonë librin të mësonë ti si jetosh. Më thonë ta adhurosh Allahun vetëm si Zot edhe mos i bësh atij shirk. Edhe pejgamberi nuk fol prej hamendjes. Kret, wama yuntiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ai nuk flet nga hamendje, mirëpo ati i shpallët, flet nga ajo që i shpallët. Kret çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kret është çka mëson Allahu azza wa jalla. Atëherë çka është dallimi mes Kuranit dhe Sunetit? Kurani është tekst çka ka dash Allahu ti në këtë mënyrë, mirëpo Suneti, hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çka është hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është shpjegim i qëti i Kuranit, dhe më thonë, e cilë ndodhen, ashtu si shdojnë Allahu. Walau të kawwele, thëtë Allahu në Kuran, walau të kawwele, alejna ba'da l'eqawil, le e khadnahu bil jemin. Si Kuranit kështë e thonë, diçka, dhe një fjalë te për asaj qëka duhëm ne, thëtë Allahu, dhe të këshim marë me një forës të madhe, wale qata'na anhu l'vatin, edhe dhe këshim këput ati arterjet. Pse ka thon diçka veç ka thon te para asaj çka ka dash Allahu azza wa jalla. Do thon Muhamedi alayhis salam flet çashtu si ka thon Allahu. Edhe s'ka guxu thotë diçka nga mendja e vet. Mirpo çat kuptim që ja ka dhon Allahu atë program, edhe çat program e ka shpjeguar. Çat Kur'an thonë ja ka dhon Allahu me Kur'anin dallimi mes Kur'anit dhe hadithit, se çdo shkron që në lezon kish problem për atë. Do të thon shqiptim tekstualisht ndallon. Edhe Suneti edhe pse është prej Allahut, Allahu nuk e ka bëu çit lexohet. Hadithet e për një të lezohen më rendel në mas. Ka disa dalime tjera, me pati nëse dhe i vindë një rendje tjete, thot në vendin e vetë. Pas taj pasi që ta njohin për nga mirin e së, nëse nuk njohin për nga mirin, dhe kush e refuzon Muhammedin a.s. atëherë së dhe ta njifte Allah, dhe se në këtë mënirë në ka ardhë vahje. E në këtë, pas taj njohja islamin për gjithësi. Kushtet elementaret islamin. Këta jonë pyqet, njëtën kohë janë edhe pyqet të cilet dhëti parashtrohon njëriut kër dhëtë hije më varë. Kusha Zotë i itë, kusha Muhammedi, dhe më thonë, kusha është për nga meri itë, edhe kusha është për e jëtë. Pas të shka përfshin islami. Islami përfshin gjona shtilla cëllët jam, që të obligohesh njëtën kohë të di shka janë shtilla të asaj. Nëse dëmë të bëjë shpëje dhe nuk i din se si buën shtilat, atëherë me sigurisës dhe tjari ishtë qëllimin të bëjë shpëjen edhe islami i ka ata shtilat e vete. Mirë po kretë kjo një huri që ka ndodhen, më thonë të njohish Allahum, të njohish për nga mirin sallallahu aleyhi ve sellem, edhe të njohish islamin për disi. Prej ka kjo? Dikush prej njerëzve ja futëm, prej mendes vetë, diçka folën për Allahun, për pejgamberin edhe për Islam. Kjo, çka do të thotë? Allahu këtë e llogaritën prej mëkateve më të mëdha, domethënë prej një ndër mëkatet më të mëdha më shirku. Antu an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Edhe të flisni, thoni për Allahun që asëllën nuk e dini. Edhe kur do të thuash diçka për fe, folën për fejti. Po zotni, i e të fol, nemën të Allahot. Ti, qka do në tush? Une e di qka thot Allahu, apo, vjen disa gjonat se nuk i kje qartë anë kuran. Edhe ka dëtrimat se të morin shumë guzim, edhe thunë, kjo është mesela haram, kjo halal, kështu duhet bëhet, ashtu duhet bëhet. Këta gjonat, qka janë? Këta janë prej mërkatëve, nëse nuk e din, mos bombe haram, mos e rizikove të vetës gjenemin. Ti me ndonë se dhëtë bësh, dhëtë hishë në gjenet me e thirat në islam, në atë mënirë, jeti të thishë gjenem, se shka kishë për mëkateve në dho. Në më thonë, informatet, për ta njohë Allahu nuk njihet si dëmë dikushi.
Edhe pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, kush është ka është? Jo si ta mirë, po ashka ka ta ka zbrit Allahu azza wa jall. Allahu ka shuh libër. Fe komplet. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Sot u aplotsova juve. Akmaltu lakum dinakum, fen tuaj. Nuk ka plotsu, ka qenë një fe komplet. Çka s'ka nevojë kërkush ta çesë mendimin e vet, diftonë dhe nisën më tepër. Çështu si ka thonë Allahu. Edhe nëse thon dietarët thon suaza asaj çka ka thonë Allahu, zgjuzon thotë diçka tepër. Nëse ka thonë në emër të Allahut diçka që nuk ka leju. Zgjuzon me pika një fjalë Allahut. Dikush të dëçes në ibadet. Bidat i më i thot dikush, subhanallah. Po tek pika e din te, për shembull se çeki bidat, që e ke gjet diçka tre, është i më i. Pika. Feja, njohja e Allahut, njohja e pejgamberit dhe njohja e fesë në suaza të fesë. Nëse del jashtë saj i devijum. Kë devijum i sferë, do të thonë çati ku ke dal, çati ke deviju. Nuk do të thotë se ndonjëherë mund dalish komplet pe Islamin, ndonjëherë mund dalish, do të thonë pjesërisht. Ke bën një mëkat që nuk nxjerr kë komplet pe Islamin, por ke bën mëkat më. Kret njohja e kësaj, prej këtyre pyetjeve elementare që do të jenë, këta duhet vinë informatat prej anës Allahut azza wa jall. Ai më së miri ti e din vetveten. Nëse ti logjikon shtash, se si është Allahu, çka është Allahu, i kanë ardhur Imam Malikut. Edhe i kanë thonë: Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Ar-Rahman, i mëshirshëm, është për emrin e Allahut. Qëndron mbi arsh. Kejf. Shtash don ki informata jashtë asaj çka ti jep Allahu informata. Sot si Allahu qëndron mbi arsh? Si kjo Allahu qëndron mbi arsh? Aja Zot baj nuk qëndron. Subhanallah, shtaj difton, kidan ti difton e Imam Malikut. Ders, diçka që nuk është kuran të zhvillon e pak besimin, se nuk i kam jaftu besimin që ka i kam që Allah. Thot, el istiwa u ma'lum, qëndrim, fjallën qëndrim, apo mbik... qëndrim, apo mbikqirje, mund dhe të dhe në këtë... Ma shumë dhe në dhe në fjalla qëndrim, edhe istihame, bin sti shqipësit e... Nese, fjalla qëndrim, në gjuhën arabe, se da i arabe, po, fjallën qëndrim e merë reshtë. Çka do të thotë qendrim? El istiwa ma'lum wal kayfiyya majhul. Se si qendron kjo zbin? Ta ka diftu Allah. Ta ka trunit, ne më ta shpjegoj gjithë te kjo fitness prov dhe për të sku ku ta kap me njëtë. Më thon, ata kap senit të kije dëni far, çfarë lloj materiali duhet të jetë seni njeriu nëse i shpon murnohet shef në ton. Allahu jo që murnohet, po në zemër ta lexon çishkije. Është është më thon si është kësaj atë çishef ashtu. Ka shansë në kuptojshti. Njeriu nuk din pas asaj që e shef. A ne atë duhet të bune eksperiment për ta kuptojnë si është. Mirë po për gjonët se si në eksperiment kjo gjahil. Atëher duhet të nështrosh ligjit Allahu që shtu si të ka thonë. E që shtu është Allah. Edhe njohja Allahu, të folish për Allahun. Ka këtë cilësi apo se ka këtë cilësi, këtë duhet në basë asaj që këtë kanë cu Allahu, për nga meri i Allahut, edhe ashtu si që e kanë kuptu, edhe ashtu si që e kanë kuptu, shokët e ti. Nga se thot për nga meri e sanë. Dëndrahen njerëzit, dhe që se në tulli palavra në për në fejë. Dëndrahen njerëzit, me të jem 73 grupe. Këtë do t'jen dëlelet, përveç ata, cëllë do t'jen si, e kupt, si jo mune me fejën sot, edhe shokët e mi. Kjo është sigur. Ta kuptoj që fejën Allahut, si fatë Allahut, edhe si në kam supe nga mirë janë i sënër, edhe si e kam kuptu sahabët për për nga mirët. Se së mundet për nga mirët, sa më të vasë spjegone ati në fejën, edhe ata se kanë kuptu. Nëse nga rëndon për nga meri a.s. se këta jënë atë cëllët rëdi Allahu anhum, Allahu është i knoqët edhe garanton për nga meri se kjo është grupi shputum që do t'jenë si ne. Êshtë është informatat për Allahu dhe dërguar në ti dhe për fejnë në ti duhet jenë në basë asaj që ka thonë Allahu edhe për nga meri a.s. edhe qashtu si e kanë kuptu sahabët nga sajtë për ata ka garantës që njërë shputum edhe që të kanë kuptu fejnë si duhet. Këta jënë argumentet. Këshu dhe me thonë, kuptohet këta pika. Më thonë se si duhet njifet Allahun në këtë mënirë. Pastaj gjithashtu i obligum pasi që e njofe Allahun dërguarin e ti edhe fejnë e ti, a mbetet me kaq? Nuk mbetet me kaq. Obligohesh. Më thonë kjo loj njohje, dhe më thonë të Allahut të nga mirët dhe fejës, duhet jetë me argument. Kjo ishte një çështje. Çështja e ditë është, veprojsh me këta. Më thonë, shkurtimisht, ti e njohë Allahun, i obligum, ta njohësh Allahun pejgamberin, e pastaj do t'i cekim me çka janë njohja Allahut
si ta njohim Allahun, kush është obligative, disa gjona që janë më polemike, për shembull, ajo mbetet për hoxhëllarët, nëse i thon diturisht që është fardhu kifaje në fardhu ajn. Fardhu ajn është, domethënë atcilën e ka obligim se cilë musliman ta ditë. E fardhu kifaje sikur domethënë namozi farzët që janë drejtë ka qenë drejtë ka obligim se cilë njeri. Mirë po, namozin e xhenozës, nëse e falin disa, nuk e kanë obligim ata disa tjerë. Nëse unë e kam shkuar në xhenozë, e falen 10 vetë ose 20 vetë, nëse unë s'e kam. Nëse s'e ka fal kërkush, kitini më kata. Pse farzësh? Pse s'e falet? Gjithë sabura asnjëherë kitini më kata. Edhe kit do të përzihen para Allahut për atë dhe do të dënohen. E thash, nëse s'ka hoxhëllar asnjëherë kit do të mësojnë. Dhe përgjigjen para Allahut. Mirë, po nëse e ka mësuar hoxha disa gjona, atëherë çka? Te kur të duan, ndonjëherë duan, nuk është dëherë, kur të duan atëherë dhe prisi hoxha. A na duhet të diftonim në argumente, jo të qese për mendezve, se nëse të të na i ka për ditësit madhe. Edhe, dhe më thonë, kështë e para njohja Allahot, për nga merit dhe fese ti me argumente, e të regumë se si duhet të jenë argument për Allahot, për nga merit, edhe ashtu se kanë kuptu sahabët, edhe shtë është qështë tja e ditë ishte dveprësh me këta që ka kemë sonë. Për shka është qëllimi, nëse të jetë din një gjohë dhe zveprën. Qëfar efekti? Kjo është kuptimi i besimit, se besimi është edhe vepër. E binjë disa shembuj djetarët dhe thonë, a do të mjafton të njerit, për shembu, veç të thote me gojë, dhe besone, për shembu, në dhem kreja, unë e besoj se nëse pëjnë analgini është, apo kafetini, apo disa hapa tjerë, janë ilaq për smundjën e kokdhimbjes. Edhe shtash, nëse veç i besoj une, se kjo qëndoshën për kokdhimbjes, a ne shqiptoj me gojë, edhe sveproj asë gjopi asaj. Më thonë nuk marr hapa për ta, nuk marr iniciativë për ta pije nalginin, nuk veproj. Kryesori e thon, më dhem kreja shtej, edhe thon, e nalgini shëndosh. Edhe nalgin, veç e përmendën emrin e nalgin. Ai shëndoshë tre. Au kompletou kjo procedurë, nuk e kompletou, do të thon mbetë mangët. Gjithashtu detiroheshën me punë. Nëse thot unë di fen vallë, unë zemrën e parë, thënë pas gjosh punon, zemrën e kanë nxejt, ti se ka pa. Si cilësohet zemra? E bardh, s'ka askush zemër të bardh në sens. Me po thot pejgamberi sa njeriu pi mëkateve, sa herë që bën mëkat i shkruhet ka një pikë zero për derisa i nxjerrë krejt zemra. Edhe buhet si e prapnja e enës, cilës e prapnja enës, nëse enës i bie zjarri pi poshtë. Edhe nxjerrët ajo. Edhe ta kthesh kaona tjetër, thot s'ka dorë, edhe i vin thot e mira, nuk e njeh si të mirë. Nuk e din çka është më, diçka ndonjëherë këshillon, një lupi më katë veç ashtu i nxehet zemra. A në të shkon me një lajm më, ta përgëzosh, ej, buhet që këtë se din Allahu garanton xhenet. Ai nuk e din sa punë më, pse jam mbulohu mo zemrat. Khatam Allahu qulub ala qulubihim. Allahu i diku jam shën zemrë, bën shumë më katë dhe jam vulos mo zemrat. Ska. Si thot Nuhit, besoj kush besoj edhe shtash ata që beson ska mo, ska shpresa fjeti. E kështu ndodhi një pimë katë dhe një lupi nxehet zemra dhe jo zemra e vogël. Shtash nëse vepran, çdo ibadet që bën Allahu të fshin prej mëkateve, prej punëve të mira, bën ti punë mirë, Allahu të fshin mëkate edhe zbardhët normal zemra. Nëse nuk vepron, nxehet zemra se shkon prej punëve të këqija. Vepra është pjesë e fesë, edhe i obligon. Do të thonë për ata çka është obligim prej veprave, çka të janë kushtet e fesë, këta janë, këse kanë ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe i kanë thonë nëse i krim përsa që janë kushtet e fesë dhe nuk shtem te për piksa a do t'him gjenet po mirë po edhe mos bësh shirka mos bësh prej këtini u obligimeve që ka i ketë që ja transferojsh dhe kujtje dhe pas Allah se thatë Allahu me një hadith kutësi nëse bon dikush një pun edhe më shoqërone me mu diko tjetër thatë nuk të rek të hua shirka e loj atë edhe me shirkun që ka bo se pranoj hiq kur gjok nëse dikush bon edhe namaz falen i bjen se ishte Allahu edhe diku tjetër pas Allah se pranon Allah. Mirë po nëse i vepron si ka artë të pengamese. Nëse thot i kri që këta 5 kushtet e islamit ja Resulla. Nuk shtoj për këti në kur gjopë. Normalisht edhe nuk bon për atine cëla ku ndërshtohat me këta. Nuk bon shirk, normal. Se nëse të ki bon këta dhe bon shirk, qka zvlen kër kur gjopë. Nuk i prishen. Me dhe shka pas të do t'him se shka i prishen imanin edhe nxjer njërim për islamit. Prishet e imanit. A do të jenë gjenet? Po, me sigurisë do të jenë gjenet. Me po kjo është, do me thonë, cila, këta punion, ta kur shtenë, se në vërtetën njërim, se është musliman. Edhe e treta për obligimeve që në ka njëri, do me thonë, edhe timson edhe tjerë. Të jenë kushte,
tre kushte që ti ka cek ki dietari. Do të thon pasi që e ditë vet, edhe e veprove vet, duhet të mësosh edhe të tjerat. I obligu, thotë për nga mesam kullukum ra'in o kullukum mesullu në ra'ijeti, se cili për jush është bari përgjigjës, edhe se cili bari dhe të përgjigjët për kopejnë e vetë, ti dhe të përgjigjës, nje dhe të përgjigjës qa që e ke punu, vepse Allah e urdhon për nga mesam, ku e mfursakum e ahlikum nara, mbroni, për nga merën e dhometin, mbroni vetë tuja edhe familje tuja për zjari, pas ne thetun, fa endir, ashira ta kele akrabin, pas taj, mas i e urdhon këtë mënir, thot, këshiloj edhe thiri në islam, mësova islamin familjes tonë dhe të afër, pastaj edhe më lart. Ti e bën edhe një përgjegjësi dhe kushtoton edhe kam jo hoç, hoçja e ka obligim të gjon. Me to i obligum, se thot për nga mesem me ra'amin ku mund këra, fe ju gajhir hu bjedi. Kështë qështë që të dhe vërtëndon besimin, se ka besim zemë në tonë, për ndryshe, si të vërtëtoj se ka besim. Ku shef për juve një pun të kjeqe, leta tërheke, le të largone me dorën e ti. Këtu, kje nuk i ka vendin spjegimi i këti haditit, se ka disa këtë kuptohet, për shembull me dorë, kush është ai cili ka kompetencat për ta largu me dorë, nuk është, në më thonë, nuk është kjo spjegim lidhje me akidin, inshallah dhe njerë tjetër, se dikush e kje shkupton, këtë dhe më thonë me dorë, me njerë sa e shërë dhe njerë, a feq po këse e kje po këtë kjo është gabim, më thonë një format e shkurt rreth kësaj. Kush ka, kush qef për juve dhe një pun të kjeqe dhe ta largone me dorë, jo si cili i largon me dorë, edhe pse ka mundësi, dhe thotë dhe kush e mund njëmë i fort, a mund ta largë me dorë i largë me, për jo si cili që është i fort mund të abonë në këtë. Nëse s'ka mundësi me dorë, nuk do të thotë e mundësi s'ka, unë është taj me shku dhe mrefa me hek me dorë, mërë po nëse unë e refat, nuk është ki qëllim, është qëllim se nëse ki e ti autoritet, apo nëse ki e pushtet, atëherë po me dorë. Nëse s'ki e mundësi, s'ki as autoritet, as pushtet, as forcë, atëherë shka ti, dhe më thonë, le ta këshillone me guaj. Nëse jo as me guaj, le të mos pajtohet me zemrën e vetë. Dhalika adna al-iman. Kjo është gratë e majhullë të imanit. Nëse pajtohesh me haramat, se një bëjnë njërë, bini be, pajtohesh, i e përpushmëri me besimin e atyre, përndaj thot, është një prej pikave që nëzirë njërion prej islami është, kush pajtohet me besimin e jo muslimonit, ki nuk është muslimon. Kush të s'ka problem bën e kile beson e këshum? Për të që i musliman, që fa? A din të se ka? Nëse ti përputësh, dhe thonë, nuk ka problem, bushi, s'ka problem, beson e, ti beson, drejshi, ale beson e drejshi. Se të cëllim rapa Allah i dhe shofim, më natë mund të ashtë të në gjenë. Dhe kush i lu dhe ta në zotit, ta në kriqit, ta në mëndon se, sa të kush të më shpëtoni mu? Nuk është për islam. Ti veç në esencë ke dalë për islamës, Allah është ta pranon, as ati baditin që e ke bu ati, as a ju qëtëri me sigurisë së pranohet, kur zho? E, dhe më thonë, ti, kjo ishte ajo grada me e vogël imanit që e cekë për nga mirë sallallahu. Obligohesh, ta njohesh Allah më fejnë e ti, edhe dërgurin e ti, pastaj tjetështi me atë, pastaj edhe ta praktikosh. Për këtë ka shumë argumente, inshallah me kash dhe të mbarojmë, javën tjetër, dhe ti cekim argumentet e këtine, dhe do tjetë një përsëritje e shkurt. Rreth kësaj, inshallah. Në ka që më nëse ka dhe ku shpitje, dhe të urdhënohen e shkurtin. Një pyetje lidhje me temën nëse ka dhe ku shpitje, pastaj jashtë. Amerikana e të të kërë, që shumë u shërë të një plakat, që shto tjetë, të tjera dhe e gris me dorë. Pa. E më ndërë, që më ndërë, që shërë se të pëndojnë një shkate, dhe më tanë, kjo me dorë, të duhet praktikohet. Ska lidhje pushtetit, sa ke for stik, dhe e aty ku të vishti, që mos gjenë puna, të rezikohet tjetë, asë një shkate. Nëse të të e hek një, sa e ka thonë për një shembull cëllë është i lehtë, nuk kësha thonë qatë shembull, për shumë e këpa, unë e kom pa një grue lakurit që atin, nuk të hek, së është problem. Mirë pa, e kam buë kriqin e gjë, shkon të me dinamit e zdra, a ki e dinamit? Shko zdrove, këtë një kroshat i burgosin. A e buë andodhën kë, ke buë mirë. E shumë këllaj thamë unë një plakat e heki, për shko për ishe kriqin e gjë në shkup. A kina dinamit në kin, kina elemente për të bje dinamit që është po? A më nëse e bëjmë atë me dorë? Nuk është, thënë djetarët, nuk është feki ajë që ledin të dalonet mërën me anë të keqen, mes të mërës edhe të keqes. Se Allahu vetë thotë për nga mesam, el haramu bejin, wal haramu bejin, bejnë huma umuru mushtabihat.
mes haram është i qartë dhe halal është i qartë. Mirë po mes tine ka gjonet sa tjenë pak që dishim, dhe për ne a janë dishim, të asim, e shtash, djetar kush është, a i cili din të dalone mes dit mirave ma e mirë dhe mes dit këshiave ma e keqe. A ju e keqe është. Ne me mund bëndëm se ta prejsh i madhë ne mund bëndëm mejra, ma ne kemë bua lamat keqe. Që im sholem kitë musliman se të mund bëndë thigur. Se qka kush mund të bëndë, këtë veç musliman. Kitë musliman me që dëmi kanë tjetër të tretmat. Atër kush e kush banë përgjithsin e kësaj. Më unë dhe baj përgjithsin qka e kanë bua, kitë muslimanve që nuk i lanë rahat. Më pa që ata që diqesin shamejet, që ata që nuk dhe falin namaz, kush dhe banë e përgjithsin? Unë jam shkako. A kjo është meselja që Allah duhet për këta qështje pak me të tollë, dhe më thëmë. Në shëgëm të nga dhe më thëmë. Për nëmë. Pa të pari, se këtë se Adri për nëmëri sallatë sëllim ka përmen që populli që ka besu në Allahun dhe të dërguarin e ti dhe shëndrojnë në 7 regulacion. Ta. Shumë interesant kjo. Cilja është e vërtet? Mesin aty në 7 është është kjo bëhet një problem. E për një kujtiket dhe për një të djerë. Lidhje me komentet të ajete jo ose të hadith. Tash, munges të institucionit mendimi më është gjatë asaj që ne nuk duhet me i respektu dhe komentet e djetarëve islam. Shumë edhe. Mirë për, këto nuk janë komente institucionale. Nuk e stati institucionale. Në më dhe që, edhe, këtu në dërgjidet, të shkojmë në jetës tanë këtu, për dishmës, për shmëris tanë. Më duket, për njëzëm profesionin, që se më nga lojë, feja në është fe, ne, pranimi i fejës tamë, ne si kemi pranë, feja në është pranimi tradicionë. Shëmë. Më thonë, kemi të rashivu, nuk është me bindjet të thella duke duke një duke në detaj, duke e një e Allahume dhe fejnë dhe pegamerit, më thonë, ti jem unë i bindur me ato me diturin time, duke unë gjyë. Pa, pa. Dhe e zgata? Shumë në me. Një shka që ose dhe dhe mundë. Më thënë e para, dhe më thënë që stanje e pengamiri që lëllohë e shumë që të dashtë të tregu, me nuk do të tëti se shte shka dhe tëti. Nëse është një grupi shpëton, ki grupi mund tjetë maj masë se 70 grupe tjetë. Se dikush në minjere kështë kuptan 73 grupe, au, një grupë shumë i vogë që jo ka pash qëpëto ka pion metit për nga metet. Shtesh, të 73 grupe mund të jetë, mirë po një grupë cëllë i është grupë i e një sunitit, këtë unë e thome, din, nuk tu të kështë kuptan, dikush në minjere jetë pi vetë vetës asë qëjarimin, apo shëjton i e zmadron. Mund të jetë që ajë grupë i cëllë i është i shpëton, maj mëth se sa 70 grupe tjetë. Mund të a për prijashtohet për kuptimin këtë jetë dhe të kërë po të regon se do të kërë. Më thonë të kemë kujdes njëzit të dinë më zbinë grasta. E pse e thëtë për nga mërë e samë? Nuk është qëllimi të tregon e grupët qka se nuk ka sjaru të grupët. Si do të kisë, sjaron që njëzit kemë një platformë tjetës vetë si t'i kuptojnë. Një program se si t'i kuptojnë e fejnë. Nëse vinë shumë, ose di dhe kush t'vinë, dhe i qka, edhe me një sahabët, me një qka interesant. Nuk interesant grupët si jamunë, si dhe i jetë, si dhe beson. Po interesant ati, si e vërtet, e këtë dëmë në nësonet, që kjo e qëllimin që e ka të regu këtë, kjo që e nëzirë, kjo është barazinja. Që të këllamë të apë të tira 1 plus 3 ose 4 plus 10 sa bëjnë, ti duhet rezultati. E shtë është këtë rezultat, kjo është qëllimin i këtë aditit, të frytin i këtë aditit, se të tregon, va tregon muslimon dhe thëtë, ai cili është, si që jam unë e sëtë, dhe sonë, edhe vepronë, si që jam unë e sëtë, edhe shokët e mi. Nëse fejnë e kjo kuptu, si e ka spjegu për nga mirë, si ka qenë kone për nga mirë, të njësënë. E ke njohë Allah, që ashtu si ka njohë, dhe kush dhe në më dherë në ta njohë Allah. A të ka gabuhe, se që ashtu është njohë një Allah, ti së mund përparësh, në krijesat Allah, për ndë Allah ati në zitën. Prodhime, teknologjike, të rega, krijesa, për shemë, dhe putë gjishtë, jam mund gjitë, të ajo kjo. A më, në qështjen, Allah, njohë një Allah, në më dherë në të njësënë,
Skapë. Runi jetë qaqë i kofizat. Nuk njëtë ma, skapë si ti. Duke i njëm kryesa zbulime që dhe ti bënë të reja, atëherë ma shumë ma theo bindesh në Allahun. Në fuqinë ati, edhe pse në pi fillimin e i besojmë njëjtë. Unë e shtash, pa njëmë, dhe me thonë mirë kryesat e Allahun, mos në të gjumë mirë. Shtash, a e di, a besoj se Allahun është i gjithë di, shumë krejtë gjonës që ka ndodhin dhe njëmë. Se herë i mbilë i qire dhe i mbilë si, a i din, i din. Me i thonë, subhanallah, këtë në nuk bëhet krasime me ne. Se lejë se kemi i mbilë i shëjë, shëmë, dhe gjënë këtë, din, me për nuk osë si ne. I kompletohëm krejtë. I kompletohëm krejtë se si, nëse shëfë, shëfë edhe s'kazë një mangësi. Unë e shëfë për dikun nuk shëfë. Notën nuk shëfë, mas më urit shëfë, shëmë gjoja nuk shëfë. Më thonë, kjo është një përcin që me vogim krasim me atë që ka shëfë Allah. Shumë gjojën nuk në gjojë lakë me qënë shumë, apo në nuj me qënë në ndës në gjojë, nëse po më prasishtë. Mirë po, të Allah të kretjën të, nëse e ka që ata cilësi që ka i ka, Allah u kretjë i ka perfekt, komplet, dhe me thonë, pa asë një farë mangësije. Me thonë 100% nuk di se së dhengjë. Kresorja, me thonë të njohësh Allahun, tjetërish qështu si ka tjenë duke YouTube e njohësa. Njo me qështjet. Ti be të njohë ish fejnë Allah që ështu si e ka njohë faje dhe shokët e ti. Shtash, a ka disë njohëje tjera? Nëse dhe për shembol, e prandaj djetarët, që ka thonë, kjo është qështja e njësën në valgjemanë. Ata, si që unë kur nda njëzën në grupe, e ka në mërtu vetë vetë e njësën në valgjemanë. Që ki grupë cëli është, ta që besojnë sunetin edhe janë bashkohën për që ki sunetin, e njësën në. Jënë sunetin e pengamirit. Si ka jetë u pengam, që ka sunetin e jetë e pengamirit e sa? Në prandit që unë e një sunet. Qëta shkëta e kam për bazë sunetin e pengamirit e sa? Ta njohin Allahun, në bazë Kuranit, edhe sunetit pengamirit e sa? Dikush ka refuzu në bazë sunetit pengamirit e sa? Edhe sahabëve. Jo, ashtu për ne din pak me më djetë në dikush ka thonë, dikush të tjo se kërkine ne në bazë Ehlilbejti, dhe me thonë njëzve nga një prej familjes për nga mërët e si. Edhe pse familje dhe një fjallë që i ka thonë dikush për familjes për nga mërët e si, kundështohet hatës me fjallën për nga mërët e si. Nëse kundështohet, atë ki i din. Dhe kjo është me kod e gamë. Kjo është ehlisur në. Edhe për këtë janë këtë djetarët, dhe me thonë një mendimi se ki grupi shputon një në ehlisur në. Dhe thonë djetarët, shtash ata cëtë nuk janë ehlisur në, ta thonë nej, nëse cëli pretendon vete, mirë po, kush praktikon jeton si jeton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çfarë? Sa ai nxjerr rregulla tjera. Shkem ti katër imamë. Metodologjia, nuk folim çështjen e besimit, nuk ka pas asnjë polemik mes, do thon, te katër imamët ka diçka që është shumë e vogël në besim, cilla rregullash, mrenda janë suaza të tilla. Për shembull imani arrit edhe në zvoglimot, a forcohet edhe dëpson. Kjo është polemik gjuhësore. Ljusisht, më thonë, a thosh se jam i fort, a thosh se jam i madh. Edhe s'ka, prapë besojmë se imoni shtohet zvëglot, apo, më thonë që ajo është po me. Nuk është polemik në esenë besimit. Katër imamët kanë besu, qashtu si ka besu për nga mirë janë shokët e ti. Besimi i katër imamëve të Elisa, Bebu Hanifja, Imam Maliku, Imam Shafiu, Ahmed ibn Hanbeli, të jam për imamëve të Elisunetit, jo në fikë, po edhe në akide dhe në besim. Se si kanë besu ata, do të besim edhe. Edhe në praktik, dhe me thonë, që nga ka të bone me fiku, me dispozitët e islami, këtu ka qështje, dhe me thonë se ndryshojnë kohra, ndryshojnë qështje, dhe me thonë, këti i ka ndodhë kjo po unë, me po këti qitrit i ka ndodhë pak më ndryshe. Nëse këti ki për që mund ka qenë me kru, për këtë mund tjetë haram, se ki pak më ndryshe. Këtë e sone ka disa gjona, këta ende janë suazat islami. Dhe me thonë, nëtë grupin që ta për nga mesa, nëse është, besim ka, i besan Allahot, si kam besu katër imamët, do të thonë katër imamët e Elisa e Buhanifja, Imam Shafiu, edhe në zënsi të tire, regull është. Pëndodhën të disa njës, për shembo. Të thonë një apranoj e Buhanifës në thik, e si apranoj në besim. Pse besim jo zhvillu u diqka, mund zhvillohon qështi të reja bashkohore, së da të ka të bone me fikon, me regullat, dispozitët e islamin, me po besimi nuk ka zhvillu. Të ka kap me ja bashkohon, së njërë, ti mund të të rritë të timoni në basë një krijese që i ke ba një zbulimi të rejshë kënë stohë ma shumë, dhe pa ja. A, si kur me e pa, për nga meri sa nësëm, si kur me e pa, Allahun i ka besu, nga se
Sahabët edhe i kur i ka thonë një nështru 100% në vjetë. Gjese nëse ti të mund të zhvillojsh besimin, edhe bërë haram, qka ke zhvillu për besimin? Ti se në mrijsh njerë besimin e pengamirit, se thot, pengamirit sa sëmë, e bubekri, besimi e bubekri, nëse motët me njohën, edhe krejtë me të tjetër, tem, me njohën tjetër, dhe të ngrenë të besimi e bubekri. Nështë ashtë ti mund të zhvillojsh besimin, mund të jesh ma musliman se pengamirit e lisera. Dhe kush më qese për subhanallah, se dhe kush të kom qitë një bitar të shka një lisi i trejnë fejnë, se të morë të sevabe. Si guzon ti të morish sevabe që dhe se një ka morë për nga mirë e jasam, që kjo është pikpikje mode. Si më të më, Allahu, si dhe të shpërblen e ti me të shka e si e kam su për nga mirë që, te me një sevabe që se një ka morë. Pastaj, a ka pas obligim të spjegon e fejnë, për nga mirë i sëllë Allahis. A ka pas obligim të spjegon. A thot, a dëshmon para këtë umetit hudbetul haq. Në hudbën e fundit, në haqë që i ka bërë. A dëshmonë një Allahumme helbelekt, o rëzot, a dëshmovë, a embarovë unë atësën e kësha obligim. Emanet, emanet i ka për së të të. Dëshmonë sahabët, dëshmonë Allahum kuron, se e ke qovë emanetin me. Dhe dikush të të, në një sen që jo dëshë mërët një sevap, një metodë të sevapit, të nuk i ka bërë për nga e sen, ne e morim për sevap, subhanallah. Në më musliman se për nga Mirja a.s. Besimin më të fort, besojmë disa gjërë që si ka besojmë për nga mesem, për të fërcojmë besim mund më shumë se për nga mesem besojmë, mundet besimin më të fort se për nga mesem, mundet vënd se vape më shumë saj, mashallah. Kjo është këtë i ka mundë, fejo është i kompletumë, që kjo është probleme, nuk ka zhvillim, du të thamë, zhvillim qëpar, që është jetë reja më ndodhe. Një pjeqe. Edhe ajo që ka është islami tradicional, do të thejë dhe me thonë njohja islamit, njësit se njëri ka njëhë për Allahum. Se nuk njohëtan se e ka njëhë babajem Allahum, a në unë e të shkën gjithet në njohja në ati. Asa a ka bërë përmërë, nësi shkën shumica i njërë. Me thonë se njëri duhet obligohet a njëhë për Allahum. Po gja, interpretimi islamit në kohën të sheku e të mne, që se ka dalime djetarë, një djetarë interpretan dresha, qëtëri dresha, kështë shkenca, dekologjia, që se kushtë të rëndësi musulman? Që i shfridzën të arriturat e për divorë, a gjithë bërë i kritikojë e këmëtar? Sa më të në rëndë, për shemë, kësh një ushtrit fort, ekonomit fort, industrit fort, kuadrë të islamit? Si dhe më dërësh shtetin islam, pa ushtrit fort, pa ekonomi, pa mjekësi, pa shumë. Që se kushtë të rëndësi, as pak? E këshumë. Ose shumë pak i kushtë. Më dhe diftin e rejë, kjo është pjesë e fejës dhe me thonë zhvillimi i teknologjisë e këtë mërë. Kjo, se mbrohë shteti islam, se dhe mbrohë në të mënirë. Pastaj, Allahu të obligon me një sen. E në gjonët për të arritë dheri të ajo, dalin gjdo gjohë. Qka të qonë vajgjib, është vajgjib. Nëse te une, pa cilë nuk kompletohet vajgjibi, buhet vajgjib. Kjo është regullë që në ka prudit e ta. Nëse une, për shembol, ma kanë morë qafira, një shtet islam, më pruna disa argumente pak pjerkolla. Mirë po Allahu vetë ajdu lehum me stëtatu min elkuve, argument direkt, të pregaditëni sa keni mundësi ju me forës, dhe me thonë me teknologi, me shka këto ajeti përgjithë që mund shtish shka ndush. Ti e obligim pregaditë, shtish me i zotë se qafira në përgjithë. Shka, këtë ki obligim që ti tijesh, mirë po nëse unë e si sali, apo ne si general, që jëmë pregaditë atë atonit ma heshëm, shka ka ndohet me muslimon përgjithësi, ka në qonë gjumë. Shtaj, une se baj barën ati, aj qka s'ka pregatit ka fjeta, a dhe banë edhe një barë, pse te ke të lëru që afirat të ta mori në Ndëlezin, të ta mori në Evropën, këtë ka qënë, më thonë një në Austrija që ka mërëj muslimon, pse ke të lëru, pse si pregatit, a dhe banë e përgjëtësi. Aj që i ka shku, ka shliru, a e ka krije manet, aj bile ka buë punë, ala, fazla, nda file, ki qëtëri ka një shumë farzët, atë që i ka pas obligim të mbronë, nëse në ka mbronë. Shtaj, une jam me një kohë, ku? Ma kanë morë, shtaj mo. Qishë duhet, une duhet punoj. Jam për shembul, kam rej dikush në 15 grader, nëse 15 grader, në ala jam kështar, për 10 nuk kam rej. Qka duhet bëj? Dhe api kontributin tim sa kom mundësej. Jo që jesë mundet, për ka interesimi, ka këtë asë. Mundohon njëzë, qëtash, s'kush dhe të nishonit dhe vane për tisim për vete. A e kina në si muslimon bazë, këtë si pjesë besimi tonë se duhet jetëm me islam. Edhe shembul tina, ne të sundëm me dinjone dhe të apim shembul, po, kështu në ka urdhu Allah. Dhe ne kina pozicija le matë modhe. Ne kina pozicija le matë modhe se ne janë morë vendit. Se të ka qonë islam, atë i duhet, e si kjo është, ma e prekshme. Inshallah,
E kanë obligim, që ne duhet të dim si obligim, edhe si cili duhet të hape kontributin e vetë. Ti të ndosh, a ka mënirë të organizum shtetëror, për shembol, që zhvillë? Sigurit se si cili shtetë mund duhet të zhvillone shtetën e vetë, e ne ka arri për atë. Mirë po, nuk mrejet për një ditë. Nëse ke fjetë 20 vjetë, a 20 vjetë është parë, ti më kujtën se dhe ta mrejsh për 10 vjetë, 20 vjetë në që e kemë. Lesonja, mirë.